në total ka nga ana e të gjitha antarëve. Sokol, Dimxhi Vajza ka në deklaratën e saj për policinë ka thënë se nuk është pishman që ka vrar babajin. Ke ndonjë informacion apo ndonjë detaj tjetër nga dëshmia e saj në polici? Në fakt, ka patur një dëshmi rënqetëse nga ana e 19 vjeçare, e cila fillimisht sigurisht nuk e ka pranuar ngjarjen, por kur është vënë përballë fakteve, ka pranuar që e ka kryer një akt të tillë, nuk është penduar as pak për vrasjen e tatit, me pretendimet se që nga vigjilia kur ajo kishte lindur, por edhe më herët kur nëna e saj dhe familjarët vëllezërit demokratë kishin vuajtur për shkak se sipas saj jati ishte shumë autoritar, nuk ishte penduar dhe kishte vendosur pra që ta vriste, pasi me sa duket sipas saj kulmi kishte ndodhur në momentet kur ai kishte tentuar ta fejonte me një person që ajo nuk e donte. Në fakt shkollimin e kryente në Tiranë dhe sigurisht që ajo çfarë ka vendosur pra të kryej rreth dy javë më parë do të thonë sepse janë bërë tashmë 13 ditë nga ngjarja e rënë, kalon për masat e një ngjarje të zakonshme dhe sigurisht kjo e bën më të rëndë situatën. Patjetër që 19 vjeçari është personi aktualisht i cili akuzohet në momentin drejt për drejt, por në vijim edhe përmes burimeve tona nga policia Durrësit na konfirmohet se mund të ketë prerje të fletë arrestëve edhe të antarëve të tjerë të familjes. Megjithatë, janë akoma në hetime cilësore dhe pritet që ndoshta në orët e vijim të ketë një zbardhje dhe një qasje më të qartë të situatës. Sokol, ju falenderojmë shumë për këtë lidhje direkte nga Tirana. Shpresoj që me dinamikat e kësaj ngjarje të informohemi në edicionet tona të ardhshme. I rikthehemi edhe një herë bisedës në studio jona. Sa shpesh është ky presioni nga baballarët drejt vajzave që ato të martohen e mos ju ik data?